Te një prej ngjarjeve kryesore po lidhet edhe një herë me Venerën, përmendëm që do takemi në komunikim të drejtë për drejtë për të folur rreth seancës së sotme të Kuvendit të Kosovës. Ne përmendëm një pikë të rendit të ditës, mirë po ka edhe disa pika të tjera që janë paraqitur të diskutohen sot dhe për cilat na informon Venera që e kemi në komunikim të drejtë për drejtë tani. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Venera. Mirëmëngjesi. Seanca për ti dhe për Agronin dhe për gjithë në atë prezent, sigurisht edhe për shikues që po na ndjekin, ashtu si që ju njoftuat në kalendarin që keni për ditën e sotme, sot bëhet pra seanca plenare në orën 10 në Kuvendin e Kosovës, janë disa pika të rendit të ditës, ashtu si që në para pa të mbatë, është seanca e re, alirë si pëse kemi pas një seanca të djetë që ka qenë vazhdimësisë e hënës, ndërka që sot janë disa prej pikave që janë të parapara në këtë seancë, njëra nga to është edhe interpelanca e thirrur nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, interpelancë për Ministrin e Financave dhe Punës dhe Transfereve, Kuran Muratin, në lidhje me uljen e shtesave të pensionistëve dhe stafi shëndetësor si dhe institucionave të sigurisë. Kjo ndoshta është pika e tretë, parëmënjerë pas deklarimeve dhe pyetjeve parlamentare. Ndoshta kjo pikë sigurisht se do të marrë pak më tepër, po besoj debat do të bëhet në këtë pikë, sepse ka pasur pak nesi të cilat janë përcjellë deputetëve të parlamentit dhe më pas ata janë mobilizuar, kanë thirrur këtë seancë të hënën pranë një konferencë brenda hollit të Kuvendit të Kosovës, ka deklaruar Besnik Tahiri që është shefi grupit parlamentar të AKS, se duhet të jepet llogari se pse janë ndalur këto shtesa. Gjatë kohës, gjatë këtyre ditëve, realisht, këto shtesa janë ka disa ditë që janë ndalur, dhe pak në cikë kanë shprehur sigurisht edhe punonjësit shëndetësor, të cilët ne kemi kontaktuar edhe për të tjera tema, por se sigurisht e kanë theksuar se ky veprim nuk ka qenë i mirëpritur për shkak të aktivitetit të tyre gjatë këtij viti pandemik, edhe të institucioneve të sigurisë po ashtu, pastaj edhe të tjerave të cilat janë të përfshira si në këtë pakon që ka qenë ndërmarrë nga qeveria e kaluar, që të përkrahen pra dhe që të kenë një mbështetje shtesë për punën që është bërë gjatë vitit pandemik. Sigurisht se nuk është paralajmëruar ndonjë protestë të paktën një prej punëtorëve shëndetësor, sepse thonë se janë të vetëdijshëm që është një situatë ku nuk do të ngrisin zërin në formë të revoltuar, por kanë shfrytzuar ndoshta mënyrat institucionale duke ngritur shqetësimet të deputetëve të kuvendit apo të organizatat të tjera në mënyrë që të bëhet ndonjë zgjidhje. Ndërkohë që në deklarimet e ti të mëhershme, Ministri Murati ka theksuar se këto shtesa realisht kanë qenë të parapara për një periudhë të caktuar e që është përfunduar ajo periudhë dhe kjo ka qenë arsyeja që ato janë ndërprerë, por se nuk ka dhënë sinjale nëse do të ketë ndryshim ose nëse përsëri do të futet në një planifikim buxhetor që të rriten këto shtesa përsëri. Sigurisht, përveç kësaj, në pika të tjera janë edhe shqyrtim propozimi i vendimit për ndryshimin dhe presimin e vendimit për formimin e komisioneve parlamentare, pra në këtë seancë plenare të sotme, dhe zgjedhja e 5 anëtarëve të zëvendësit avokatit të popullit, sigurisht edhe kjo ka qenë është duke u debatu për një dy javë nëse ose më shumë tre javë që është një proces shumë i ndihshëm, janë propozuar emrat dhe ende nuk kemi zëvendës avokat të popullit, besoj që së do dalim në propozime dhe do të arrin ndoshta të shqyrtohet edhe kjo pikë sepse është e pesta, marë parasysh se debati sigurisht do të bëhet më i madh te kjo pika e tretë te interpelanca e ministrit Muratit. Po, Vener, faleminderit për këtë informacione, edhe se na habite me pamjen, po na pëlqen pamja, po na pëlqen propavija. Edhe njerë me ndumë që ka ndodhë me fasadën e kuvendit, e ndërtesës e kuvendit. Vecë të ka qenë një përshtatje, sepse jemi kredit të dikën tjetë, dhe të në njën nga lagjët e Prishtinës që është lagjë e rritë. Po, ti e din Agronin që ka qefë kështu të më me nga të mu. Me rëndësi informacionet janë të sakta që i ke dhe në gjatë. Besoj që kam qenë, po, besoj që kam qenë e përmbajtësore në atë që thash për atë që me jam e njërë. E hisë pa ma dhe rëndësi pa, bja. E ti po duke është mirë, që ajo është kryesore. Faleminderit shumë. Faleminderit, Venera. Do më thonë, unë e vetë që vitin të uva diska për ndryshe, absolutisht gjithë shka shumë bukur. Perfekt, Venera, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Agron, nëse mundem dhe nëse mlejohet. Po, pa tjetë.
me shtu diçka krejt të jashtë këtyre taj pjesës protokollare. Mm-hmm. Po kom qef me jauru Selvetit Vitinjën, sepse e kemi në galeri sot, Karastis, që të është redaktor e ditës, që po besoj nuk ka nëj problem. Jo, më si shfar problemi. Në kohët më nxesit, edhe sigurisht që edhe ju më bashkan gjitani. Se ki urime. Urime. A di ku është problemi vetëm, Venerë? Do të thonë, që se kemi ditë ne, që se kemi ditë edhe ne, me javuru ma herët. Okej, okay, ju jeni aty, sigurisht se kese do të kujdeset që pja u sil ka një kafe, unë ndërkohë do të bashkan qite. Ne, sot kafe në seki ka prej neve, kështu që nuk përshtim me qaroz bashkë në pikrish në ditë. Jo, sot. Faleminderit, faleminderit dhe nirë. Natyrisht se edhe ne i bashkohemi këtij urimit për ditëlindjen e Sekit, kolegës tonë programit mëngjesit, pra redaktorës emisionit, mm-hmm. apo të diçka vesh, mos. Jo, s'më thot, po, mos u emocionu pak, po normale se se. Agroni ka këtë marrveshje, kështu që me siguri Seki që është shumë beste, është i thonë mos e tepronin. Mos. Ja, po presë dhe unë ai mesazh tash sigurisht pastaj. Venerë, faleminderit shumë. Faleminderit. Ja, edhe për informacionet dhe edhe për këtë urimin për Selvetën, cilës normalisht i bashkan gjitemi edhe ne jetë gjatë lumtur sigurisht me krejt ata që i kanë rreth. Venerë, gjithë mirat. Faleminderit Venerë. Po shkëndë ngjarjet e ditës, Flans, i kemi po mënej ngjarjet kulturore të ditës, i kemi të përmbledhura në Ciceran dhe mandej po kthehemi me aktivitete tjera.